Adanyám szüngött bennük skét a gábő. Se... Pomadzson a LGBT jak medit. Csám csillan. Szakor plakja vés. Ani de se gyűsön a re paske. Csapat uber bék, skrisship. Hajde te szaurri. Skon benzin. Ej, skon benzin. Ta bagujune. Ti i kish benzin. Unë du vetin. Se duke... Jo. Unë veç i kom thonë ti din për shka ka ndullë qaj rast atë. Së të kom përmen kur gjo. Të ka ndullë qa pishkruja dhe mos kom full. Lëtë hënë mërë me këndërën, me shkina, me këndërën, që manin mu. Së më interesën mu e kërku që hitë. Mu më interesën e jo, edhe kaqë, ju më përkrani, juve ju duhu, ju më dëni. A së të lëtë ma qënë, pra? Së të që që ka emrin? Tina, faleminderit shumë faleminderit. O njët, po pse ju vjeni nolte se pun kanë hije mu të ishat katë, të ishatë seriuse. Pse për ju vjeni noti që juve s'ju kanë hije, e mu më kanë hije, e pse për ju vjeni noti se mu për më qesin të i përzuj. Shënë e vetën e juve s'ju rrena as dalomi, letë ma qënë lojfin. As dalomi i 2000 jam nuk ju rrenë trup juve, se kene as bdelin për dy kolona, as për një, as heq. Po shkëni në rëtë të samës, hajde! Shumë një për të rinë të isha, për nërmal se për më qesin zuj. Ka një herë, kur pëhim. Pëhim. Kukus pëtni. Soj të kështë thirë në telefon të ju, se s'jam të tni. Që ta është të ndrejqi, apo mi? Ta është pëtni, po, si je, a je mirë. Mirë, faleminderit, malësore, ti si je ndërune. Mirë. Si ki familjen e vete. Sejt, mirë, rahat, vëllë, si grita. Qështë po ka të? Mirë, vëllaj. Edhe i herë, a banë, se... Ku je për malësore se i valohi... E vëllan të lënë që të të nejtë. Shka bu... Po të e ku një je. A? Nëllë... Që... Shka bu mëra që s'pa ban? Po të shka s'pas ke rjetëm, miqë. E rjetin e kam telekom, ju lutëm shpërdaun e lajfin, hajdi kërit ka pak. Unë kam rjetin Sky Net. A dire kena rjetin Sky Net në Sky Dynjes. Sky Dynjes? Ku?
dhe më thonë nuk thonë këtu të najku është kërjet, vishë të na dhe në skejt dë njësë. Ku, skejt. A pa keni rjetë balë kështë në Kosovë? A jetë në Kosovë, a jetë në ikon? A jam dërë lapë i zotit mirë. Jo, a pa keni, e ku jetu jetu të jesë, që me si pëthu Kosovë? Unë e që të në Shtotgarë, të më kam përë, më kam lëmë. A, Shtotgarë dhe thënë, që më të të lasin për anë i basatush. E, unë e kështë të thënë, thënë në Shtotgarë dhe ojmë një kështë, një oab dhe falë bre. Dhe që është të mbaj lojfin anë i? Falë të malësëvëra, falë. Në anë i nga dhëma bija lojfin. Të rritë njëra koqë e zë, e pse malësore i e bre kaqë, kaqë dujnë publi, kaqë, kaqë e mbelsiri. A din pse? Dhe valoj a bëj i zmejtë njëzve. Krejt, o malësore, me të vërtejt e kje malësore. Po, valam. Ti, që banë, kështu se... Ndo këtë kom një, diçka për t'i bau shtela, asdi. Unë e malësore, ju rritë njëra, unë e malësore i këzaj familjartë. Maraj shpija, ja maraj mija, ja mreqë, ja burët mija, e la ta këzo falim dhe gjëllëve. I tolla të shtuhet puna, fëllëv njerës, ku që interesu me janë zbukuru e burën, e shpijen me janë zbukuru të nëndë. Falë minera së malësëvërë, respekt, që më prejnë u dhe. E përshëndes atë shukin tanë ku që zi, më paska mërmolli me anijë emrin, se pas nga po mëtë. Po, edhe e falenderujna shumë këtë fara, bekle u ndërën ku që zi të rritë njëra. A, po, e bacon, po. Edhe bacon, se pika, onë se... Kesh me telefon dhula, vetë në live me tonë. Bejka është një njeri shumë i respektuar. U, hisu plau, pre kundra vjetve, hisu plau. U që zi felemendiri shumë mësajtë. Ja, ma nuk plau këtaj se a i prashajnë, ma edhe i ka kushtët, edhe është i gjanë. Njeri nuk banë një la vetit, më zitë, më nërvezuë, ne. U, dhe, se mu një shakë jemi, më ka thonë, ma zure, më se nërvezuë se e prish vinë trupit. Edhe unë i thashë, i këmërë se së tinë gajo në fjallë të tua, edhe u bajshat që shtë nervaz, ja u mike, mu rica, ja shkësha e një kësha, se rëke dhekre, e tani u bajshat nervaz, vëlla, bëtë i su, tani kër u bënë në nervaz, mu presh vija trupin, ta është u jetë në ben. Ja, lalli, me zajf i e. Ja, shumë zajf. Kur po hi me nëjë restorant, nëjë po të këpunduket si me hi me shliper. Bravo, malësore.